Problemet me të cilat përballen mediat vizive apo të shkruara ka qenë tema e cila u diskutua gjatë emisionit Oda e Miqve në Alpo Televizion. Tëftuarit e radhës përball gazetarit Ilir Berisha ishin gazetari Kastriot Ahmataj dhe biznesmeni në fushën elektronike së aplikative të trashëgim pa para. Një nga pikat e diskutuara ishin njëkohësisht problemet të cilat e karakterizojnë rolin e gazetarit dhe medias, si dhe rolin e politikës në mediat vizive apo varësia e tyre ndaj kësaj të fundit. Si më thon, politika si ndikon domethën tek mediat që mos jo, patjetër më shiko. Pronari një media është dhe deputet, është dhe financon dhe një parti politike. E kupton dhe ai thot, "Ore do e bësh kështu," thotë. Nisë me një ministër, me një deputet ose me një biznesmen. Jo të të hedhi vallën siç thotë ai, ti do të bësh do flasësh të më bësh lojë mua, sepse ajo i pëlqen gjithëm, të thuash sa i mirje, sa i bukurje, sa pun të bukur bën, sa mirë qeverisë këtë vend, sa ky popull u shqet me luksoriri, se kështu po bëhet, e kuptoni? Se kështu në atë sistemin, e kuptoni? Po nuk, gazetari duhet, e kuptoni, duhet të rëmojnë, ajo është gazetari e investigativ, politika nuk, një fakt, politika nuk i do kritikët ose gazetarët, pikërisht pra, mungojnë personalitetet të kësaj fushë në Shqipëri, se i morin si armiq, atë duhet të ishte kundër ta, sepse nëse kritikuar një e keqe, zëthot se e kundër tu del tër ditën rutinën e përditshme. Shikoj njerëzit. Na mbajtën djathtë janë gjithë në televizor. Një presion psikologjik. Një presion psikologjik i rëndë ka si qytetar. Është ka punë, nuk ka punë, e kupton? Nuk punon. Nuk ka, e kupton, është problemi mbjetesës. Ai diskuton me politikë, sepse është i varur nga politika. Kërkon të punojë, kërkon të jetojë. Dhe diskutohet që t'i kra... Jemi, do në është tamam, është politika jo që komandon gjithë shtypë. Në foshën është A më të suksesshëm ka biznesmen në politikë apo gazetar në politikë? Pas mendimit juaj. Gjithmonë biznesmen në politikë. Biznesmen në politikë, gazetarë janë, shiko, gazetarët në politikë janë të pakët. Shumë me numëro me gishtet e dorës. Media sot është një nga fushat e cilat duhet të mbështetet nga bizneset ndaj dhe bashkëpunimi mes tyre, cilësohet si një domosdoshmëri.